Dejte ndërruar vizitor, pasi që kisha disa pyetje sa përket krijoj një video për YouTube edhe Google se si mund t'i kontaktojmë në rast se kemi probleme me YouTube apo me Google, qofshin ato me videot tona apo edhe me channelin komplet, me gjitha informacionet tjera që ka nevojë. Unë kam marr, do mund kam gjetur gjitha numrat që mund t'i kontaktojmë nëpërmes numrit të telefonit apo edhe mund t'i përdorim linket të ndryshme për plusimin e formularëve ku mund t'i kontaktojmë dhe mon YouTube drejt. Tani, unë i kam shkruar gjitha në një notepad file edhe kam cek, dhe me thonë, spori mundesh nëse jeni në kjo numri më duke tash për Gjermani, por mund të kontaktojnë ata dhe nga jashtë, nuk është problem, sepse gjuhën angleze e din sidomos kjo YouTube team, edhe ju shfoqen, dhe me thonë, gatë thirrjes telefonike, shfoqen edhe opcionet që nëse njëre prej këtyre problemeve e keni, atëre mund të kontaktoni YouTube. Pa flas opcionin e parë, për shembull hacked account, nëse dikush ju a ka hakeruar, do të thonë llogarinë, edhe dëshiron ta ktheni mbrapa, atëre duhet verifikimi që ta ktheni atë. Prandaj mund të kontaktoni drejt për drejt përmes numrit të telefonit edhe i pyetni domosa për kësaj. Nëse është delete account që e ka shtyr llogaria, atëre është kjo opcioni. Technical support është nëse keni probleme teknike, do të thonë me channel-in apo diçka tjetër. Raportojnë ndonjë problem të përgjithshëm edhe recover account apo ta kthesh llogarinë siç ka qenë. Apo ndonjë tjetër që nuk është e përfshirë këtu, atëherë e zgjidh opcionin e pastë. Kështu që është fshoqën domosdoshmë opcionin e thotë, nëse keni probleme në këtë, atëherë shtypni numër 1, nëse keni probleme në dytë, delete account, atëherë shtypni numër 2. Është me rrodhë më një shfoqe. Pastaj, kemi dhe opcionit tjera, nëse për shtetet e bashkuarët Amerikës, atëherë kjo është në i numër telefonit që mund të kontaktoni. Duhet pa tjetër dëso herë të thirrni, dhe më honë, nëse vërtet është një problem që ja vlen të flitet me ta, atëherë dhe më honë, kjo është e përdori këtë numër. Nëse dëshironi të faksoni, dhe më thonë fokte sa përket kanalit tuaj apo diçka tjetër, atëherë mund ta përdorni edhe Foxi me këtë numër të qeshë shfoqë këtu. Pastaj, i kam shkruar edhe disa prej tyne, edhe këto linket, gjitha këtu do t'i përfshi poshtë videos, kështu që mund të me kliku se cilin prej tyne ju dërgon drejt për drejt atje. Spori, kyçni në llogarinë qoftë Google, qoftë YouTube, edhe pasi kyçes, atëre vetëm klikoni këtu linke, ju dërgon drejt për drejt tek aplikacioni ku dhe mund të shkruani sa përket problemit që keni. Tani, por në kam cekur se të kthesh logarin, dhe më nëse logaria ju është suspenduar për shkoqe ndryshme, atëherë e përdur recovery, edhe kjo është ai URL që ju e mund të kaloni në browser, pazem se për kalim në browser për momentin, edhe shofëm dhe më që ju dërgon tek recovery channel. Por ju dërgë thot cilë është emaili ju, në këtë rast mund të përdurim dhe më emailin ton, këtu submit, pas ta e shkon edhe në opcionin tjetër. Për shamullon e përdoj, këtë për më mëjnë, vetëm të spjegoj, edhe sorry, there's not a Google account, ok, e kuptoj, dhe më thonë, e kërkon vërtet emailin tim, që jam i kyqër për momentin, atëherë mund shkrim kështu, submit, pastaj të kërkon dhe më thonë që ta kthesh llogarinë e me tutje, por dhe të shkru gjitha tu, për momentin nuk me boj, por për spjegoj dhe më nëse se për farë është këj link. Kjo të më thonë gjithmoni se logaria ju është suspenduar. Qofta e Google, qoft YouTube, pa mërë pasysh, ju është suspenduar, atëherë mundin e ta ktheni. Gjithë mund të apeloni, për atë ta ktheni ato më vore dhe më prej YouTube. Probleme generali me Google dhe YouTube nëse keni, atëherë kjo është e linku, edhe linku dhe është e poshtë. Video që kanë thyer rregullat që ti dëshiron të raportosh, nëse shën një video që është violent apo ka probleme ndryshme edhe ti beson që ai video nuk duhet të jetë në YouTube, atëherë mundesh me raportu duke përdorur domthon pikërisht këtë link këtu. Nëse informacionet tuaja janë vjedhur apo gjërat personale tuaja, atëherë ky është ai linku që drejt për drejt ju dërgon atje. Shumë nëse shkojmë në browser dhe vetëm kalojmë, atëherë shohim se privacy complaint process edhe shkon continue edhe vazhdon dhe më thonë me duke pletsu këtu, se gjithë mund të pyt se cilë është problemi të jesë gjithë këtë opcionin edhe pastaj të mund shkron procesin tjetër ku
ku edhe ti e plotëson formularin edhe i tregon domethënë arsyen e problemit që ke. Siç e shihni domethënë privacy complaint proces, dy gjoshtat për momentin, kur e kryen njërin për kryen shkon tri gjoshtat deri në gjoshtat ku është aplikacioni i fundit domethënë që ti kryen gjithë. Pastaj shkojmë edhe tjetër. Kemi nëse janë vjetët të drejtët tuaja, qoftë video, qoftë ti je, do me thonë, në video apo diçka tjetër, pa autorizim, dikush ka ngarkuar veden tuaj, apo diçka tjetër, atëherë mund të apërdojsh edhe këtë URL. Raporto consent vjetër nëse beson që një video e një personi është vjetër dhe ti dëshiron të raportosh atë, atëherë mundesh edhe me përdor këtë URL drejt për drejt. Raporto nëse dikush është duke bërë gjoja jeni ju dhe duke u vjedhur identitetin apo emrin juaj. Shembull, siguron që kam krijuar vetë të mia, nëse dikush vërtet përdor apo paraqitet që gjoja jam unë, po në realitet nuk është ai personi këtë rast flas për veten time, atëherë unë mund ta raportoj apo dikush tjetër mund ta raportoj në vend timin që ai person nuk është i saktë. Pas zëm se ju ma njefni zërin mua, për moment sepse kanë krijuar disa veto, edhe kur dikush tjetër paraqitet në emrin tim, por me z krejt tjetër, po ju e kuptoni atë që nuk është personi që thotë që është, atëherë mundi ndonjëherë me përdorë edhe këtë linkun këtu edhe për ta raportuar atë person. Probleme tjera gjenerale që keni me YouTube apo me Google, çfarë të qofshin ato, atëherë mundesh me përdorë edhe këtë link. Prandaj unë do munduam do ngarkoj këtë video në YouTube edhe për momentin kuptohet që ju po e shoqëroni këtë video. Edhe linki do shtoj poshtë videos, kështu që mjafton, kështu në këtë mënyrë siç është, mjafton të klikohet linki dhe drejt për drejt ju dërgon tek problemet, varësisht për problemet që ju keni, atëherë mund të klikoni edhe linkun që ti plotësoni formularët të ndryshëm. Formularët plotësohen në gjuhën angleze. Nuk është shumë e vështirë për disa prej juve nëse keni probleme, përdorni edhe Google Translator. Përdorni edhe Google Translator, do të thonë, nëse shkoni këtu, atëherë gjeni edhe gjuhë, pas zëm se për momentin po zgjidhni gjuhën shqipe. Edhe çfarë do të shkruaj për kthehen në gjuhën angleze, ta zëm se un kam një problem me channelin. Ta zëm edhe shkruan HTTP channelin. I have a problem with the channel edhe e kupton domethënë e shpjegon. Apo vetëm channel në këtë rast edhe HTTP edhe shpjegon domethënë. Ju përkthejnë në mënyrë automatike. Ju mjafton të kopjoni këtë dhe ta zëm e kaloni ato dhe i dërgoni YouTube-s. Shumë herë këta janë morë, them të vërtitën, këta merën me persona që nuk janë të vendit tyre, që kanë gjuhë tjera, këtë rast flasin për emigrant apo diçka tjetër. Kështu që kuptojnë edhe njerëz, qofshin studenta, nuk do të them vetëm emigrant, po studenta apo diçka tjetër, edhe e kuptojnë këta janë mësuar tani më, edhe nëse gabon përkthimi nuk është adekuat 100%, këta e kuptojnë domethënë atë problemin bazik, edhe mund të kthejnë përgjigjen pas problemit që kanë kuptuar prej juve. Ka shme ndesha për këtë kësoj video dhe desha taj krej vetën të ju spjegoj prafërsisht këtu linke, këtu dhëna që këtu informacione që kam gjetur ku ju mund të kontaktoni YouTube drejt për drejt. Një pjesë tjetër edhe YouTube është edhe kjo, po kjo feedback ka deri dikon efekt, por nuk ka ko edhe efekt në shumë të madhë. Dhe më thonë shkon në Create Studio edhe përdor channel settings. Pastaj klikon në help and feedback. Send feedback. Pas kësaj nuk ishte send feedback, por është kjo poshtë tjetra. Atëherë nëse klikojmë, selektojmë këtë mënyrë, mund të shkruash çfarë do të ti dëshiron. Edhe në fund fare, do të thonë, e klikon edhe dërgon send. Si që shenë e screenshot, mënyrë automatikë është foqet channel i juaj, po ashtu edhe shkruni problemin që kene edhe në fund fori do mund klikoni në send edhe ju dërgoni atyune. Kjo është një opcion tjetër, po opcionet më të mira janë kur i përdor linkët drejt për drejt. Këto linkët këtu, përsa kjo është një opcion tjetër që nga një herë ndodh pas disa ditëve, ndodh nga një herë ndoshta edhe mbi një javë, edhe kthejmë përgjigje
prej problemit që ti ke pas apo ke përshkru, po në raste të tjera, domethënë më të mira janë këtu që të përdorim këtë linkin të postit. Edhe herë këtë linkin do të shtoj në description box që është post vetës. Klikoni këtu edhe drejt për drejt shkoni edhe zgjidhni problemin tuaj. Faleminderit.